Ky është një nga momentet ku antarët e ekipit shqiptar kanë lokalizuar një person në rënojat e tërmetit që goditi Turqin. Thirrje për ndihmë, shpresë për të nxjerrë të gjallë. Këto momente dramatike do të mbeten gjatë në memorien e tyre. Ekipi shqiptar i kërkim shpëtimit u kthye nga zonat e goditura nga tërmeti i fort në Turqi pas 2 javësh kërkimesh për momente si ky. Majorin Drit Cengu kujton momentin kur sapo mbërritën në zonat e prekura. Skuadra shqiptare shpëtoi një fëmijë, të cilin rënojat e banesës së tij e kishin zënë poshtë mëngjesin e 6 shkurtit. Direkt sapo kemi zbritur neve në zonën e afër zonave të prekura nga tërmeti, ma gjatë rrugës me autobuz pam 3 rënoja me civil, jo skuadra profesioniste. Kemi ndaluar mjetin, kam ndar ekipin në 3 grupe kërkim shpëtimi edhe kemi vepruar njëkohësisht në të 3 këto rënoja ose objekte, sepse ishin vetëm familjarët. Aty, fatmirësisht, u shpëtua një fëmijë, diku te 4-5 vjeç gjallë, dhe u nxorën 3 viktima, dhe më thënë ishte impakti i parë me të zbritur në Turqi, dhe më thënë s'kishte kaluar as një orë edhe ishim direkt të u futëm në detyrë. Detyrë që nuk e morëm nga forcat turke, apo se s'kishte shumë kohë për të marrë detyra, dhe më thënë ku është e nevojshme ndërhyrjeve pra. Më pas me reorganizimin, na u dha objekti ku punuam për 7 ditë tjera në radhë. Përpjekjet për të nxjerrë rjet nga gërmadhat ishin të mëdha. Ata ishin heronjt në sytë e familjarëve që prisnin me padurim që të dashurit e tyre të dilnin gjallë. Situata ishte shumë e rëndë, pasi në 2-3 ndërtesa, 2 prej tyre ishin të shëmbura. Do të thonë, qyteti ishte totalisht i pabanuar. Njerëz që kërkonin familjarët e tyre pa zonë rënoje ishin shumë të mbledhur dhe situata kaotike. Puna e kërkim shpëtimit zhvillohet 24 orë pa ndërprerje. 2 ditët e para e gjithë skuadrat e kërkim shpëtimit kanë punuar pa ndërprerje duke fituar një orë, 2 orë kohë për të shkputur nga vendi i punës dhe për të pushuar diku tek mjetet apo aty pranë, sepse shanset dhe mundësit për të nxjerrë të gjallë nga rënojat ose volumi i punës është në orët e para. Çdo sekond që kalon pastaj, mundësit për të nxjerrë të gjallë, të dëmtuar veniten, kështu që 2 ditët e para pa ndërprerje. Pavarësisht se 24 orë dhe skuadrat janë ndarë në 2 grupe, duke punuar nga 12 orë secila. Kushtet e motit ishte një faktor tjetër, pasi gjatë natës temperaturat shkonin diku te minus 15, minus 20 gradë, por nuk mund ta cilësoj këtë si kushtet vështira, për faktin se si kushtet e vështira, si rënojat, si situata kaotike që ishte, por kur shikonim në sytë e familjarëve, ne dukeshim si shpresë ose si shprehesh në fytyrat e tyre, domethënë si shpresë për ta për të nxjerrë të afërmit e tyre nga rënojat, na jepte motivim, na e lehtësonte shumë punën, edhe kushtet nuk i ndjenim fare kushtet klimatike. Puna ishte intensive, domethënë nuk shpërqendroheshim, thjesht fokusoheshim sepse është një punë me rrezik që do vëmendje gjatë gjithë kohës. Në Toger, Jeffrey Jaffa tregon se në Malatia, ekipi shqiptar nxori nga një hotel i rënuar 26 viktima. Edhe për të, motivim ishte shpëtimi i fëmijës. Situata ishte shumë e rëndë, jemi nisur në bazinashtër dhe në urtë 4 orë, jemi bërë në kohë rekord. Kemi operuar në zonën e Malatias, një ndër 3 zonat e prekura nga tërmeti në Turqi. Kushtet e motit ishin kundër favorit tonë, sepse gjatë punimit 24 orë, pa ndërprerje, pjesa më e vështirë ishin temperaturat, minus 20 gradë, por dhe pas lëkundjet e tërmetit, të cilët në momentin që ne operonim, në zonën e operacionit, njerëzit tanë ishin brënda duke kërkuar me pajisje tona dhe vështirësia më e madhe ishte nga goditje dhe pas lëkundjet e tërmetit. Ka qenë një situatë tepër e vështirë. Besoj se kemi bërë, shpresoj dhe besoj që kemi bërë maksimumin. Në zonën që ne kemi operuar në Malatia, ishte një hotel i cili kemi bërë të mundur nxjerrje 26 viktimave, por ajo që na dha shpresë ishte shpëtimi një vajze 5 vjeçare. Aty bërëm të mundur dhe aty morëm motivimin që ne kërkonim dhe deshëm. Shpresa e një të riu për të gjetur gjallë familjarët dhe përqafimin nën rënoja i gjyshit dhe nipit kanë mbetur në memorien e ti. Te ishin dy gjare që më ngelen, do më thënë, e kisha si breng. I pari ishte një djalë, i cili kishte motrën brënda në rënoja, bashkë me familjen e ti.
Motra e vet ishte 27 vjeçare, kishte ftuar po të ditë prindrit e tyre për të ardhë dhe për të vizituar. Problemi ishte që dhe motra 27 vjeçare ishte në vitin e fundit të fakultetit të mjekësisë dhe na ka qëndruar deri në ditën e fundit, deri fatkeqësisht familja e tij u gjen të gjitha e vdekur, por na ka qëndruar dhe ditën e fundit edhe mbasi gjendje familjarët e tij na ka ardhur, na ka falëndëruar nga zemra për punën që kemi bërë. Dërsa një rast tjetër që më ngeli në mendje ishte përqafimi i gjyshit me nipin e tij 3 vjeçar, të cilin edhe ato fatkeqësisht ishin dy viktima. Ishte një ngjarje shumë e rëndë, por ne me shpresën e Zotit vazhduam që mos qëndim familjarët e tjerë gjallë, që të qëndim të pak të në bënim të najepte dhe motivim nga ana jonë. Nën Togere Dajana Zenelaj ishte pjesë e ekipit shëndetësor, për të ishte eksperienca e parë në një mision të tillë dhe kujton momentet e para të mbritjes. Ekipi jonë shëndetësor ishte i përbërë nga 12 personel shëndetësor, mjek dhe infermier nga forcat armatosura. Normalisht situata kur ne kemi shkuar ka qenë një gjendje shumë kritike, si për pjesën e personelit shëndetësor dhe për pjesën e personelit kërkim shpëtimit. Kemi pas probleme sidomos me terrenin, sepse ka qenë dhe shumë ftohtë. Jemi munduar me sa kemi pas mundësi, si me pjesën tonë të tre ambulancave dhe me pjesën e ekipit shëndetësor, që të bëjmë maksimumin tonë, pavarësisht situatës e cila ishte shumë e keqe, kishte shumë të dëmtuar, shumë njerëz që kishin humbur familjarët e tyre. Ka qenë domethënë një situatë që nuk përshkruaj dot domethënë me fjalë sa mund të them. Gjatë kohës që ne kemi qenë në Turqi, ekipi shëndetësor është ndarë në dy pjesë. Një pjesë qëndronte në çadra mjekësore ku kryenim qepje, shërbime shëndetësore, domethënë për gjithë personelin që ishte i dëmtuar nga tërmeti, dhe pjesa tjetër ishte në terren, domethënë në momentin ku gërmohej. Momenti më prekës ka qenë momentin kur dinin persona të cilët nuk dinin dëgjallë nga tërmeti. Ajo ka qenë sidomos një pamje të cilën e kemi gjithë në memorie. Momentin kur babai kishte përqafuar fëmijën e vet, domethënë gjatë kohës që kishte rënë tërmeti, dhe shumë ngjarje të tilla, domethënë ato ishin momente shumë prekse për çdo person që ishte aty. Vendimin për t'u bashkuar misionit thonë se nuk e menduan dyherë. Si unë, ashtu edhe efektivi im, kishim ardhë në orarin zyrtar të punës 8:45, kur na u dha detyra në orën 10 që bëheni gati, madje na u tha për 2 ose 3 orë të jemi gati. Domethënë ishte një kohë rekord, mund ta quajmë. Secili ajo pjesa kryesore që duhet ta kishim me vete ishin pasaportat, pasi nuk i mbanim me vete dhe të gjithë lajmëruan familjarët që na i sollën për shkurtu kohë, ne bëm gati pajisjet. I kishim, po thjesht për evidentimin e tyre, matjen e tyre, gjendjen e gatishmërisë tyre dhe ka qenë një kohë rekord për kur bëm gati. Nuk mendonim për rroba të trasha apo gjëra të tjera. Thjesht gatishmëria e këtyre pajisjeve që na duhen, pasaporta që ishte decisive dhe direkt ishim gati për rrugë. Uroj të jetë fundit në situata të tilla, pasi janë me vërtetë situata jashtëzakonisht të tmeshme. Shikon gjithçka, edhe është reale, jo si në filma. Aq më tepër familjarët që vinë tan kohën të tregojnë, kam dy fëmijë aty, kaq vjeç, një tjetër thotë kam këtë, domethënë aq më tepër vinë të gjithë të thonë sa fëmijë, sa njerëz kanë aty brenda me lot në sy. Kjo ishte një eksperiencë e parë për vendin tonë. Shpresoj që fatkeqësi të tjera të mos na ndodhin, jo vetëm neve, por edhe shtetet të tjera. Situatë të tillë ka qenë eksperiencë e parë, po. Eksperiencë e vështirë shumë, e bukur në njëra anë, sepse ishte një gjë humanitare që ndihmonim njerëzit atje dhe kjo na jepte gëzim. Duke qenë se unë kam mbaruar dhe studimet për mjekësi ushtarake në Turqi, më bënte akoma dhe më afër me shtetin turk, domethënë që të kontribuoja edhe më shumë. Majori Ndrit Cengu tregon pajisjet e përdorura gjatë operacioneve. Këtu jemi pra në një pjesë të pajisjeve që i shërben Komandisë Kërkim Shpëtimit në operacionin Kërkim Shpëtim Urban. Zakonisht këto pajisje ndahen në pajisje kërkuese ose lokalizuese dhe shpëtuese. Pajisjet kërkuese dhe lokalizuese janë kamerat e kërkim shpëtimit, detektor akustik dhe skaneri, të cilat na ndihmojnë për përcaktimin e personave të bllokuar dhe nën rënoja. Pasi të lokalizohet personi bllokuar nën rënoja, fillon puna me pajisjet e shpëtimit, siç janë pajisje të fuqishme, në varësi të situatës, hapësirave që ka aty për të punuar, përdorim njërën ose tjetër. Nuk është të thënë me procedurë që duhet kjo e para e dyta atë kjo,
Po ndërsi situatës përdoren pajisje. Ty ku duhet për të prerë, për të prishur, për të hapur dyer, janë pajisje të ndryshme. Kemi pajisje tjera që na shërbejnë neve për ndihmë të operacionit. Ky është një detektor gazrash. Në momentin që veprojmë në një zonë dhe s'kemi informacionin paraprak, se nëse ka gazra, ka lëndë helmuese, po diçka të tillë, bëjmë një kontroll sepse kur përdoren pajisjet e fuqishme, të cilët çlirojnë shkëndija apo gjëra të tjera, mos rrezikojmë jetën tonë, domethënë, krijojmë terrenin e përshtatshëm për të operuar ose për të vepruar në terren. Kemi pajisje të tjera, por siç janë këta, jastekte ajri quhet, për ngritje peshash. Këto përdoren me këtë rregullator. Nuk janë se jastek që mbajnë pesh përfundimtare. Këto krijojnë hapësirat dhe me hapësirat e krijuara nga këto jastek bëhet përforcimi i objektit apo rrugkalimit ku do kalojmë tunelin në rënoja dhe jastekt hiqen dhe vazhdon procedura e një deri ku të arrijmë atje ku duam të shkojmë. Kemi pajisje të tjera, janë akoma edhe më të fuqishme që punojnë me presion vaj. Të gjitha këto pajisje vijnë punë nga ky motogenerator me presion vaj, janë shumë të forta, shumë të fuqishme dhe shumë eficiente në detyrë. Të gjitha këto në varësi situatës a kemi më kushte dhe mundësi për t'i përdorur, sepse siç e shikoni këto janë të lidhura me njëra tjetrën dhe nuk mund t'i transportojnë, nuk janë të lehtë të manovrueshme, kështu që veprojnë. Pak më tutje është edhe një trekëndshi që i themi neve, ajo shërbehet më shumë për puse ose nën rënoja kur krijojmë një tunel nga lart poshtë, viktimat ose të dëmtuarit i nxjerrim me këtë lloj trekëndshi për ta pasur më të lehtë dhe për të mos u dëmtuar. Për punën dhe kontributin e tyre, antarët e ekipit u vlerësuan me certifikata mirënjohjeje në një ceremoni të zhvilluar në batalionin për mbështetjen e emergjencave civile, për kontributin modest, por domethënës shqiptar në një tragjedi të përmasave biblike. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.